Spari duhet të garantoj çdo shqiptar, dhe unë do dalë para jush t'ja u faktoj, se gjykata speciale dhe prokuria në qëndrimet e tyre nuk kanë në vlerësimet e tyre nuk kanë shkelur asnjë ligj me kërkesën që kanë bërë për pezullimin nga detyra. Po, ato kanë shkelur me 2 këmbë të ligjin, me mos kualifikimin e veprës grupi strukturor kriminal. Dhe lëshimin e urdhit të arrestit për Lubi Ballukun, që po vazhdon të prish prova në bashkëpunim me aparatin e Këshillit të Ministrave ditë e natë, sipas burimeve anonime. Kjo është e vërteta. Ata që marrin në mbrojtje, ata që pretendojnë se po ndërhyet në pushtetet e njëri tjetrit, ata janë të paritur, se tani Lubia e bëri gjëtre. A e kishte dëgjuar ndonjëherë ju fjalën i paritur? Kur? Parite i thot atë biznesmenin, parite, urdhri i saj. Do më thënë, laje në Flori. Po t'ishte të kohë Flori, po kjo laje me para, parite atë. E futi një term gjuhën shqipe që s'ekzistonte më parë. S'mu t'ja mohojmë këte. Pra, këta prokuria nuk mund të kishte absolutisht asnjë devim nga kualifikimi i tyre grupi strukturor kriminal. Kanë vepruar së bashku Balluku, Edi Rama, Elvis Berberi, ata Gjyli, Stërgjyli, që kanë ato zonjat, kryetare të KVO-s e tjerë mëra. Ta kanë qenë një grup. Se si mbajnë të gjithë të pandehur dhe nuk kualifikohen grupi strukturor kriminal apo organizat kriminale, atë unë nuk mund të them. Pra, për ta mbyllur, me kërkesën për pezullim, nuk ka asnjë shkelje ligjore.